Për Benetin, ta themun ty, ja thash dhe djen Shkodër, ka bërë gabimin fatal të jetës ti. Që ka ndonë për Ramën? Që ka ndonë për Ramën, një. E dyta, Benetin, shpirti ti e din pse kandidoj. Po dy vite që nëjti në parlament, fjallën Shkodër nuk e shqiproj njëherë. Edhe në Shkodran. Fjallën Shkodër nuk e shqiproj njëherë në atë platformë. E treta, në qofë se ka një rreth të mërësisht të diskreditur Arjan, është edhe mënyrë më të pameritur Shkoda. Po thëmë vetëm një. Diskriminuar, do në të thone. Po, diskriminuar, më falë, diskriminuar. Po thëmë vetëm një moment. Ka rase që, kur më kara këto ko, kam bërgë për të këthyrë nga Shkoda në Tiranë, 3 ore 1 çerek. 3 ore 20 minuta. Ka rase të me shpesh, po ka po. Edi Rama me Belinda Luksin, qonë 320 milion euro në rrugë ansore, më falë, në rrugë ansore, nga shkami i Kavajës në Firë, në rrugë ansore, dhe nuk shkon të zgjeroj rrugën Lezhë Shkodër. Se ndoshtë ato ansore t'japin më shumë votës e të të mëllatë. Jo, jo, ato vjedhët, ato ansore t'i dipse, se po i nërton me 7.2 milion euro kilometrit. All for business, pra, ditë anë i mëllatë. A, pra, s'kuj, po, kurse kjo, po, pra, do të themi gjë, që Beneti, ose tjetër Beneti, të të tregoj një moment. A mund të rezikohet Shkodrën apo jo, doktor, që më shumë? Absolutisht jo. Po pse, pra? A morë vërë që bërë apo jo? Kishte në ruën gjyre një athash. Kishte në ruën, ata flamojnë e kishte bërë, përse si qëhet një si të punë, që klamina, asë si qëhet. Një gjyre, kishte që ma vinë. Haj, thash, për ti s'kjo si ujë ku që luet dhe atë kamën me mirë. E takove personalisht në Shkodër, e takove personalisht Benetin. Jo, jo, e atakova, nuk e takova. Jo, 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 atakova, se e nëzori Rama. Nuk ka asë një shansë. Su ka dhan 100 darë, kishte drejtor keshi. Beneti e dinte që ligji në mënyrë taksative detyron keshin të dëmsh përblej për përmbytjet. Asë 100 darë nuk ju dha. 2 përmbytje Shkodra. Se ka në Rama. Se Beneti do a ipte. Po Rama nuk e ka lejuar. Po të themu ty. Se Rama bërë që bërë Shkodra u thotë. Qar keni ju e mund që së më votoni? Qar ka që pun këti ju dhe që kanë me ty amape? Po si mund të votojnë? Shko, erdi, për të themu ty. Erdi në vitin 2013. Tani tha unë do të bëj hyrë një Shkodrës ta. Që ta shifin në fakt Shkodra. Po të kini pa ju disa fotografit vjetat, vitit 1980, ka patur 3.000 dyqane në hyrje, është gjë më interesante, e përshkruar në Edi Durham. Ky tani thashme më të një, kush e di se është do këthej aty, e ka pak të edhe do këthej aty. Jo, e kishtë të bëj një projekt 3D. Gjerë sot projekti mbetin zyrat e Rams. Beneti shkoj me te prap, i tha mere Beneti tani. Po bëndë këshumë, me gjitha ta akuzat e mazurancës janë që kretarja, ishtë kretarja e bashkisë Shkodrës, nuk silë të projekte për Shkodrën. Jo, absolutisht, e pavërtet, ta thëmu ty, tani të thëmu ty, a që pavërtet, sa që edhe mund të shkojnë gazetarë, t'i vërtetojnë, ajo ka zbatuë me parat donatorve dhe taksa me 10-10 projekte.